nëse nuk përfundojnë me fatalitet. Edhe djegjet kimike si një entitet. Për shembull, me acidet forta, bazat forta, që të na të çdo ambisri ka, për larje nëse gypave, ose tubacioneve, apo ndytësirave të ndryshme që përdorin qoftë në në banjo, në ambisri, në... Po shkojmë kështu përrejt se cilës me që i përmende disa prej llojeve të djegës, po ndalim njëherë të langjet e nxehta që i përmende. Thuhet nga ajo që dim si popull, por tash e marim edhe mendimin e ju si profesionist, që nga të gjitha këto langjet e nxehta, po i quaj edhe unë, vaji është më depërtuesi, që shkon më thellë. Se një ujë nxehtë ose... Vaj nuk është depërton vetë vetë ju, po vaj kapët më shumë me lëkurën. Qëndron më gjatë, se tash për me shkaktu një djegën varët edhe kozgjatja. Për shembull, nëse një objekt ishte me nejtë 60 gradë, edhe për 30 sekonda kemi shkaktu djegje. Po 100 gradë mjafton edhe 3 sekonda dhe me shkaktu djegje. E ka shkaktan, po. Dhe me thonë qëndrimin. E kjo, me këto që janë me gjellëna dhe kanë erëza, substanca tjera, zakonisht kanë i ndyrë vete, qëndrojnë me gjatë në lëkurë. Kanë tendencë me qëndru edhe me lëkurën, ambientin ndysh me kryo një farë lidhje më të fort, edhe qëndrojnë ma gjatë. Për ata kozgjatja ta shë determinon e rritë dhe për të shmërin e djegjes. Për po si përfaqë, se si përfaqë është zbrasa o zbrasa lëngë, po ta shë kontakti. Ta shë më varët nëse ke pas edhe roba, edhe roba nëse qëndrojnë me të lëngë. Dere sa të neutralizohet e temperaturë, ajo veç ka me shkaktu djegje dhe risa të arri një temperaturë 45 gradë, ku 45, ma nuk është e damshme. Dere në shkallë të lëkurës mund të shkojnë djegjet nga lëngjet? Po, ne i ndajmë në 4 shkallë, 4 shështë kur të dakunisht më tha me rrymë ose djegjet kur shkojnë dheri në kocë, këse stresa të telat muskëve. Djegjet matë standarde edhe në Evropë, shumica e ndojnë në 3 shkallë, ndojnë në parë, 2 të 3, e para rëndojmë të gjithë kemi përjetu në shtani djegjet djelit, kur ne kemi një skuqje, e cilar manifestohet mësakur nështë disa orë masi, se atër kjo finon procesi inflamator, procesi reagimi trupit, e atër e vrejmë ne sa këmë djelos, kur him rëndë. Po dhe me djegjet tjera, mas shumë ti na djegjë në mramje, e mi djegjë, për shumë nëse ma vonë e vrejmë sa këmë djegjë ma shumë endim, ose na formon ato vezikulat, flushkat, ma vonë, se fillon procesi inflamator trupit, nga rëndë aty me luftu situatën, dhe ta shkakton një sër mekanizma shumë shumë edhe mbledhet shumë lëngë në këto vendet ku ndjekë. A duhet largohet kjo lëngu me qënë së jemi të kjo? Sepse ka që i shpërthejnë dhe largohen. Këto janë tash terma shumë teknike, nështë ta edhe une të kësha dhënë mas mirë, kër diku shka një djegje është më drejtu në... Të mjekën, familjarë të lëmishtë ose... Tash për me thonë edhe se ne kemi pas një me shoqatën tonë kirurë plastik, një në krejtë qendrat e Kosovës kemi shku për me bo një trajnim edhe të kolegve tonë, se për djegjet ka qatë shumë, prej aty në ma vudu trajtime. Trajtime të qudyqme, dherit ato ma të rëndonë të situatave, e pasta dhëmve, bukë. Bukë, se pas nga të qudyqme. Mune përkësha me thonë një këshilë që të gjithë është sindime parë, nësi e ndodhë, nëse të gjithë një të dëgju. Atë vend ku është djekë, ato me fut në ujë të rjetëshë. Ujt kronit, ujt të qeshmës, të gjithë e kemi. Është vendosë dora për 10 dhe 15 minuta. Qëka bojmë ato? Qëka do që ka qenë substanca? Uj, lëng, gjell, flak, qëka do që ka ra? Kontakt, po. Ne me uj, ne e neutralizojmë, e largojmë. Uj është neutralizus. Po, pas taj gjithë më shumë. Ose acid, ose bazë. Uj vetëm e shpërlanë. Në njërë mekanike e largonë qa substancë. Tjetra është kur uj vja në kontakt me trupin, ajo shkakton një farë ftohje, se na kemë 37 trupin, 36. Ujë zakonisht rëndom është në kru 10-18 gradë, edhe me këtë ftofje kryon një gjendje të qëtësis. Neutralizan. E ftof edhe ti ki ma pak dhimbje. Edhe nuk e lenë me ardhjit e ajtja, qatë fazën e parë. E parë. Në faza tjetër është pacientin me dërgu në ambulant. Po dheri sa dërguot, në qofë se s'ka luspa, nuk është largu në ajtë pjesë e lëkurës, ato nuk kemi nevoj me bukur qa. Mundja në dyska nëse keni krem në akundër djegjeve, ose djegjeve si pantenol, katridin, një në disa kremat të cilat një neutrale, vazelin, madje, mundet të lyhet përkosisht. Si përfaqja. Edha e mbron mekanikisht edhe në nëllëdhim të ndesajnë. Ka dhe kremna që janë për djegje instante, për djegje të për njëheshme që mund me ndodhë në kuzhinë. Nëse i ka lyhen me ta edhe dërgotme. Në rase,
kemi zbulim, atëherë duhet t'i jekën ato pjesë të rrobave. Qëse janë gjituna për trupi, nuk bën mjek me forcë. Po qëse janë me ujë, me lëngje, ato bën më hjek, edhe duhet më hjek. Edhe personin mas shpesht e keni me folje më shtjallin. Folje? Të gjithë kemi folje në kuzhinë. Aluminit, folje të i dukshme. Me të shumë shpejt i mundesh me pështillin sipërfaqet madhe, edhe çka u bojë me folje. Na me folje po dojnë me mbrojt, që kjo sipërfaqe djegur mës mu kontaminu. Pa, pa. Se qaj kontaminim, mas 3 dite, 5 dite, shkakton infekcion të tjerë. Bo, që ato bakterje që kanë ardhu, ato mbillen, kultivohen dhe neve na shkaktojnë ndjeje, jep dhimbje, mundën hiu dhe mbrana në trup edhe vet për vendin ku janë i djegun, merr kohë dhe i çerohet edhe ka edhe impakt në cilësinë e shërimit. Kështu që çaj sendi është më i lehtë. Se ti tash më marr edhe çarshaf të pastër se ki ditë e koros nuk e ke. Sendi më i mirë është folja. Folja. Edhe të tërgatë folja. Edhe kur shkapet folja shumë nuk ngjitet. Ti mund të shmeqit edhe palloma, se gaza të tjera që mindila, ato të gjitha kanë tendenca me u ka. Për atë arsye, unë ju kisha këshillu të gjithë nëse na ndëgjon. Kjo është procedura. Shtenë ujë të rrjedhshëm, qoftë krejt trupi nëse është lart, fëmijë ndodh, shtenë në një ujë. Edhe mos provoni me hap. Barna, se të çdo ambulante shumë e afër, se ai ka tendenca me vjell, mund më shku keq të diellurat. Ose me provu me dhe ona injekcion, ai vonohet dhe i tregon. Kështu që duhet trajtimi është na lokalisht vendin ku djeg, me largu substancën, mi shkaktu sa më pak dhimbje, edhe këtë vend të djegun ne me me mbështjell, me rujt. Derisa shkon tek shumë. Kur shkojnë atë ato janë në kushte sterile, janë ato gaza, tretmane, qoftë me tretje, me betaden, me të tjerë dezinfekciantë që i kanë në ambullanta edhe në ata në ambullanta e filtrojnë, që është sipërfaqe minore e trajton lokalisht mjeku familjar shumë lehtë. Qoftë djegja është më e thellë, është më e madhe, është komplekse, ta fëmia të smurt, ose nuk shkon diçka gjatë procesit shërimit, mas disa dite ndodhe, dërgojnë edhe për neve një konsult shtesë. Po që kjo është këshilla. Por që duhet në shta më pas parasysh, mos përdojnë pasta, mos përdojnë këto... Asë një produkt alternativ të... Mos e luni doktore, mos e luni mjekun. Dima por, është që kjo është shumë e thjesht, shdo kun mune me ndodhe. Mune me ndodhe me një fush të madhe, dikun me dhez një zjarë, dhe shtë aski papet, dikush ka një shishën uje dhe... Me gjithë se më duhet me nda me shikua si tani për vojtës... Ose mësë nëse s'keni folje, mësë qitë një diçka gaza, kompresa që më gjithë, madje mësë lene hapur.